Dhe ju refuzoni debatin. Sepse ju anis raporti i Komisionit Europian me vjedhjen e zgjedhjeve, me përdorimin e administratës në zgjedhje, me bashkëpunimin tuaj me krimin organizuar, me mbrojtjen ndaj korrupsionit që i bët zëvendës kryeministres, se thatë nuk ndikon çështja e zëvendës kryeministres dhe mosheqja e imunitetit të Belinda Ballukut në marrëdhëniet e Shqipërisë me Europën, me Bashkimin Evropian. Ja pra që ndikoka. Ju a thot Parlamenti Evropian, keni kaluar vijën e kuqe, sepse nuk mund mbrohet me vot politike në parlament një person i korruptuar, dhe se kjo e minon rrugën e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian. Prandaj e refuzoni debatin, ne ju kuptojmë, fatmirësisht, ndryshe nga sa ka ndodhur më parë, shumica e shqiptarëve ka filluar. Përfundoni ju lutem. Dhe me qënë se ishim te sondazhet, taulant, shqiptarët duhet besojnë sondazhet e partnerëve ndërkombëtar. Për herë të parë, ndryshe nga ajo që the ti, është Partia Socialiste në kuotën e 52 mandate. Faleminderit. Zoti Balla, replik. Më vjen mirë që pas ke lexuar sondazhin, po Partia Socialiste është 52%. Jo, është 52%. Jo 52%. 52% se ti se lexon keq. Edhe siç lexove dhe debatin, mocionin me debat të 14 majit, që the e lidhe me diçka tjetër, është kërkesa jote. Miratimin e kërkesës për mocion me debat për gjetjet e progres raportit Komisionit Evropian, i cili do të zhvillohet në 14 maj, është kërkesa jote, gënjeshtar. Tani, edhe të thash, po ti s'do, ju s'doni. Unë ju them, kjo kërkesë që ke sjell në formë është e pamundur të votohet sepse nuk të le rregulloria. Brenda të njëjtit sesion nuk mund të zhvillosh debat për të njëjtën çështje. Është e thjeshtë. E megjithatë, ti vjen me një kërkesë gabim, unë përsëri të dhash mundësinë që ta bëjmë mocionin me debat kur të diskutojmë, sepse në fundit Këshilli Kombëtar i Integrimit Evropian për çështjet e integrimit, për rezolutën. Sa i përket atij kompleksit. Tani, Gazi, ti e di fare mirë, zoti kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Ti e di fare mirë, ti dukesh. Je më të egzaltuarit me shpresën që nga kjo protestë do shpëtoni nga Saliu. Këtë e din gjithë. Ta kam thënë, je i vetmi kryetar grupi parlamentar që ke çuar në prokurori nën kryetarin e grupit. Nuk ka një të dytë. Prandaj, zoti kryetar, votojmë për rrëzimin e kërkesës, nëse zoja zotërit të opozitës duan që në diskutimin në Këshillin Kombëtar të Integrimit ta përfshijmë këtë çështje, ne jemi dakord. Së pari, zoti Balla, se kush është gënjeshtar mes meje dhe teje është tërësisht e provuar dhe e ditur, i vetmi që kam çuar në prokurori unë je ti, dhe të kam çuar sepse je në përgjime si bashkëpunëtor për të liruar pronat e sekuestruara nga OFL-ja për babain e Suel Çelës. Dhe kjo është sigurisht një arsye ligjore për të bërë kallëzim në prokurori dhe për të kërkuar hetimin tënd dhe ndjenin time je nën hetim. Së dyti, gënjeve, sepse ne nuk kemi zhvilluar asnjë debat për rezolut Parlamentit Evropian sa i takon integrimit Evropian, kemi zhvilluar debat për integrimin Evropian në kuadër të raportimit të Këshillit Ministrave për raportin e Komisionit Evropian, po duhet ta dish që atje, ndryshe nga këtu, ku edhe parlamentin, shumicën parlamentare e komandon ekzekutivi, atje ekzekutivi dhe legislativi janë të ndara, dhe secili prej tyre ka konstatimet e veta, dhe rezoluta e Parlamentit Evropian ka konstatime që nuk janë të përfshira në raportin e Komisionit Evropian. Nuk ka kërkuar Komisioni Evropian të ndalohet zhvillimi apo ndërtimi në zonat e mbrojtura. Këtë ta ka kërkuar Parlamenti Evropian.
përkundër dëshirës tënde edhe të Borës, që ta marri tani fjalën Bora, që i thoshit mos e miratoni. E kanë miratuar, nuk ju dëgjuan. Tani nuk kuptoj sikletin, sepse nxorrët në sekonde Edi Ramën bëri e gënjyet atë, se kur je gënjeshtar gënjen edhe atë që ke shef, e gënjyet dhe i thanë e kanë rrëzuar amendamenti, nuk u miratuar, u egzaltua i bëri status, kur e kuptoj mas 24 orësh që e kështë gënjyër dhe mashtruar ti, s'foli më për atem, dhe qa bërit dha urdhër ty, që mos ja mirato, mocioni me debat, se do na dalë edhe më shumë në sipërfaqe gënjeshtra publike që i bëm qytetarëve shqiptar, sikur europarlamentarët nuk ishin dëgjuar të vërtetën, po të kishin dëgjuar ty dhe Borën. Hajde mendje, hajde. Zoti Balla, replik. Si shte replik ishte fjalë procedure ju ajo? Sa i përket gënjeshtrës, unë e kam fituar një gjyq me ty, ta mbaroj, kur ti shërbeje si avokati i Lulzim Bashës. Ke qenë në sallë, gënjeshtar, ke qenë në sallë, bashkë me Ivi Kason të dy, avokatët e Lulit të dy, e ju ka mundur bashkë me Lulin të treve, ju mora për para të treve, ka ishta dishti. Kështu që vazhdo bëj avokat e Lulit, e qaja të punë, edhe diesh për këtu. Sa i përket çështjes rezolutës. Gënjeve këtu, ne kemi fituar betejën, sepse amendamenti 4 në këtë kërkesë që unë dhe Bora Muzhaqi e kemi dërguar, parlamenti e ka rrëzuar. Sa i përket amendamentit 17, mua më vjen mirë që emailin tim edhe të Bora Muzhaqit, kolegët e grupit të partive popullore europiane e morën konsiderat, dhe në paragrafin e 2 votuan kundër. Kjo tregon respektin, dhe kjo tregon edhe marrëdhënien shumë të mirë që kemi. Më vjen mirë që ti je spostuar në atë pjesë të Parlamentit Europian, ku unë them drejtën nuk spostohem dot, sepse nuk mbashkojnë vlerat me atë pjesë për arsye që dihen dhe mund t'i shpjegoj më mirë Tritan Sheu. Faleminderit. Kjo ishte replik. Replik mbi replik nuk mund të ketë. Zoti Gonxhe, ministri ka kërkuar fjalën gjithashtu. Do doja kemi përfunduar. Do doja në respekt. Ju lutem. Zoti kryetar, faleminderit për masën e marrë dhe për reagimin tuaj në raport me fyerjet e deputetit që ishte në foltore. Do doja të sqaroja opinionin publik sa i takon eventit jashtëzakonshëm datës 11, i cili është i planifikuar nga janari këtij viti dhe s'ka asnjë lidhje me situatën aktuale dhe me asnjë lloj aktualiteti proteste. Do doja të sqaroja të gjitha çinxhijet e koncertit të vitit 36 si në film, që t'i marrin të keqen Kanye West, është një super artist i cili ka performuar në Holland 2 net në një vend Bashkimit Evropian, lider i Bashkimit Evropian, i cili ka koncert në Spanjë, ka koncert në Portugali, ka zhvilluar koncert në Turqi, në Gjeorgji, në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe së shpejti edhe në Shqipëri. Ata që kanë në një gjë me koncertin, na vjen keq, do jetë një nga eventet më të jashtëzakonshme të Tiranës, të Shqipërisë, që na fut në lingët e kampioneve të eventeve më elitare, sa i takon imazhit vendit, sa i takon reputacionit të destinacionit, sa i takon brandit shqiptar, edhe TV turp çdo njërit që shpif në emër të kulturës, të artit dhe të aktiviteteve që forcojnë turizmin dhe që zhvillojnë vendin tonë.
Para se të vijojmë, ju lutem bani parasysh rregulloren edhe fjalorin. Fjala hajdut, se nuk dua ta përsëris, nuk është një fjalë e figurshme, por është një akuzë shumë e rëndë. Kështu që zoti Bardhi keni marrë masën e tërheqjes vëmendjes, nëse përsëritet masa nga kushdo deputet, unë jam i detyruar të respektoj rregulloren, se përndryshe ky parlament kthehet në një arenë llafesh, akuzash, siç nuk na ka hije edhe siç nuk na lejon rregulloria edhe kodi i sjelljes. Ju lutem, mos e zbatoni rregulloren dhe kodin e sjelljes në mënyrë kreative, kur ju intereson dhe kur nuk ju intereson. Ju lutem, zonja Bora Muzhaçi, dhe mos ndërprisni kolegët, ju lutem. Unë kreativ jam, këtë e pranoj. Këtë nuk e marr për ofendim. Jam shumë. Zonja Muzhaçi. Faleminderit zoti kryetar. Të dëgjojmë kolegen Muzhaçi, e ka fjalën për procedurë. Ju lutem. Urdhro? E kam. Po jam kreativ dhe rregulloria thotë që mbahet një balancë. Dakor? Edhe ndërmjet gjinive nëse doni ju, edhe ndërmjet grupe parlamentare. Për procedurë ka folur kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike dhe do flas zonja Muzhaçi, e cila gjithashtu e kërkoi fjalën për replik, por nuk e mori sepse nuk e vura në sistem dhe po ju lutem, nuk e ka replikë, ka fjalë për procedurë. Ka mundësi mos bëjmë muhabet por të vijojmë sipas rregullores? Ju lutem, fjala jepet nga drejtuesi i seancës, nga kryetari i kuvendit. Fjalën e ka zonja Muzhaçi. Në fakt do doja shumë që të mirë kuptoja, po nuk e mirë kuptoj dot palën tjetër, kur përpishet kaq fort, nga që është sigurisht të mërzitur, se nuk janë ata që po drejtojnë procesin e Bashkimit Evropian, dhe sa herë që ka një arritje të vendit tonë, për sa i përket Bashkimit Evropian, përpishen maksimalisht me çdo armë dhe me çdo mjet që kanë në dispozicion që t'i ndryshojnë gjërat. Ndërkohë që unë dhe kolegu Taulanti ishim atje bashk për të përpjekur dhe për të vënë në vend imazhin e Shqipërisë me fakte që qëndrojnë shumë herë më të forta se sa gënjeshtrat që përcillen qoftë atje në shesh, qoftë këtu në parlament, dhe faktet qëndrojnë për çdo që e lexon atë email që ne kemi dërguar. Ne i qëndrojmë pas emailit, jemi krenar për punën që kemi bërë, dhe sa për të qenë qartë, për ata që nuk kanë pasur mundësinë që t'i lexojnë amendamentet, në fakt ishin 13 amendamente, nga cilat 11 ran poshtë i nderuar. Dhe përsa i përket amendamentit 4, që ju cituat në mënyrë për të krijuar dizinformim, ai është një amendament që në fakt u rrëzua dhe ishte amendamenti që përmendte me emra konkret njerëz të çfarëdoshëm. Kështu që ju lutem, kur përpiqeni të informoni qytetarët, mbani parasysh që diku do gjykoheni për ato që thoni, dhe sigurisht që gjykoheni në zgjedhje, atje ku Partia Socialiste ka fituar betejë pas beteje, siç do vazhdoj që të fitoj. Kështu që bëhuni bashkë për të mirën e qytetarëve shqiptar, sepse Bashkimi Evropian është aty për gjithë ne. Është dhe për PD-n, është edhe për PS-n, i nderuar koleg. Faleminderit. Faleminderit. Zoti Kaso, ju e kërkuat fjalën për replik apo procedurë? Zoti Kaso. Replik 2 minuta. Faleminderit zoti kryetar, meqense mu përmend emri duke u tentuar që të më kompleksoj duke më quajtur avokat të Lulit, kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Unë se kam as pak për turp që kam qenë avokat dhe do të rikthehem avokat kur mandati që më kanë dhënë qytetarët të më mbaroj, përkundër se kam përnder. Aq më tepër zotëria që aq më tepër nga personat të cilët kanë probleme me drejtësinë dhe mendojnë se i kompleksojnë tjerë duke i quajtur avokat. Ky është kulmi i paradoksit. Sa i takon asaj që thotë që ju mora përpara, duhet kujtoj zotëria që po bëhen 16 vjet që i shmanget një vendim gjyqësor të formës prerë që ka dënuar zotërinë si shpifës në një gjykim civil të certifikuar nga gjykata e apelit dhe gjykata e lartë, të cilit ka 16 vjet që nga viti 2010 që i shmanget dhe që sot e kësaj dite përmbarimi shtetëror, i cili kontrollohet siç gjithë institucionet e tjera të pushtetit edhe nga zotëria, refuzon që të zbatoj dhe të ekzekutoj ndaj zotërisë dënimin e formës prerë si shpifës me 1 milion lek.
Ndërkohë që gjyqet e tjera, përveç gjyqeve me gjyqtarët që kontrollon, gjyqi vetëm që ka fituar, gjyqeve të tjera ka qenë nga viti 2020 që i shmanget edhe sot e kësaj dite me procedurë. Kështu që bën mirë të shkoj përpara drejtësisë, në mos si i akuzuar dhe të japi përgjigje për akuzat e rënda penale, të paktën si dënuar me vendim të formës prerës si shpifës dhe të paguaj detyrimi që nga viti 2010 që i fshihet. Faleminderit. Faleminderit. Zoti Redi Muçi për procedurë, më pas zoti Tritan Shehu. Replik për çfarë? Kush? Nuk është përmendur zoti Shehu, e ka kërkuar për procedurë. Për procedurë e ka kërkuar. Okej, mbas zotit Muçi. Po le të flas vetë për veten e vet, ju lutem tani, zoti Balliu mos ndryni në çdo pikë. Ju lutem ta dëgjojmë kolegun, zoti Redi Muçi e ka fjalën procedurë. Zoti Bardhi, ju lutem pak qetësi. Atëherë, doja të sillja në vëmendjen e kolegëve deputet të pranishëm në sallë faktin që protestuesit janë aty përpara dyerve, janë aty jashtë. Meqense Taulandi foli sot për ditën e parlamentarizmit për forcën e argumentit, dua të rikujtoj se në seancën e para 2 javëve, të dyja palët rat dakord që ta mbyllni seancën shpejt e shpejt që të mënjanonit protestuesit. Njëra palë si zhurmuesit e indinjuar si zakonisht dhe pala tjetër me Taulandin që e mbylli debatin si zakonisht. Taulandi doli dhe tha ju qep protestuesve duke i akuzuar për krimet supozuara, ndërkohë që u qau u hallin këtyre që po bëjnë zhurmuesin dhe tani, u tha edhe ju e keni pisk punën, tha, kështu që lejeni më mirë më njanë. Tani, një popull që nuk shkundet, nuk mund t'i ndjej zinxhirët me të cilët mbahet lidhur. Shkruan dhe dikur Rosa Luxemburg. Populli shqiptar, jo vetëm që është shkundur, po ka 31 ditë që po i përplas krahët për të shqyer zinxhirët me të cilët i mbani lidhur. Dhe ju mund të mendoni se ata zinxhirë që keni fargëtuar për 35 vjet nuk do të shqyen, po duhet dini diçka, se ky popull tashmë e ka mposhtur frikën. Shqiptarët po këndojnë një zëri poshtë patronazhistët. Ata patronazhistë pa të cilët ju nuk mund të shantazhoni më popullin e thjeshtë. Ndërkohë që shqiptarët këndojnë, patronazhistët janë fshehur skudave si minj. E bashkë me ta keni frikë edhe gjithë ju që vjeni në resht mbrapa Taulantit, sepse ju e dini që tani që edhe Vučići rangafroni, radhën e ka ky juaji. Ju e dini se është strukur të ai bunkeri Surrelit, njësoj si Hitlerit e bunkeri Berlinit, për para se t'ja hiqte vetes bam. Tani, kryeministrat në mbar botën e qytetëruar dorëhiqen, ndërsa sultanët, prishësit e përndritur si ky juaji, rrëzohen nga pushteti. E kur rrëzohen, rrokullisen të atë pjetë, e marrin me vete edhe ata të cilët janë kacavjerë të çalma e sultanit, të qafa të mjekra e sultanit. Prandaj, të nderuar kolegë, unë nuk do lodhem që nga kjo sallë, sa herë të më jepet mundësia, t'ju bëj thirrje në të mirën tuaj që të jepni dorëheqjen sa s'është ende vonë. Zoti Balla, replik. I përmendi emrin, zoti, ju lutem mos ndryni, ju lutem. Urdhë? Mos e ktheni në kafene, zoti Balliu, ju lutem. Edhe një herë të lutem se deputeti që sapo foli ka një hall shumë të madh, sepse edhe do që ky parlamenti mbarojë më shpejt, se vitin tjetër duhet të lëshoj mandatin, se vjen ai tjetri, se kështu e kanë marrëveshjen. 2 vjet njëri, 2 vjet tjetri. Lapaj ka sjell tezën. Ai tjetri ka sjell atë që i mban çantën. Këto janë partitë e reja që shkojnë atje ke protesta për të bërë një selfie, edhe për të marrë në mbështetje në Instagram dhe në Facebook, një lloj si ata
personazhet e televizioneve. Dhe Vučići që the, meru me të sa të dush, nuk i shkojnë një politikani shqiptar kurse si krahasimet me Serbinë për asnjë arsye. Dhe sa i përket Edi Ramës, Edi Rama e ka shkruar emrin e vet në historinë e këtij vendi si kryeministri i parë dhe i vetëm që mund mes të Beogradit ja ka thënë mund ball historinë Serbisë sa i përket Kosovës, është udhëheqësi i parë shqiptar dhe i vetëm që në Beograd ka shpallur pavarësinë e Kosovës. Dhe i dashur deputet, mos merr veset e vjetra. Pse gënjeve këtu që unë bashkë me këta këtu, pas kemi rënë dakord 2 javë më parë, këta nuk vinë bas dite për punë tjera se shkojnë flenë gjumë, po jo se më morën vesh me mu. Këta ikën, thanë do vinë, nuk erdhën. Përfundoni, ju lutem. Që pikat e renditës kishin mbaruar me vendim të kuvendit, pra kishin marrë vendim ndërprerjen e diskutimeve, nuk është e vërtet ajo që the, dhe natyrshëm votuam sepse një gjë po ja përsëris. Partisë Socialiste me forcë nuk i merrni dot asgjë. Këtë ta ngulisni mirë mendje. Këta se për ty sa kanë pasi ti unë, faleminderit.